simbolike e kryeministrit. Nesër do të bëjmë një qendresë qytetare, nesër do të vazhdojë protesta, do ta bllokojmë detyrën e kryeministrit. Të rinjtë e PD-s dhe LSI-s vendosin trao në Surel pranë banesës së Ramos, kërkojnë heqjen e tarifës kalimit në rrugën e Kombit, lirimin e Kuksian dhe pas pak drejt për drejt me Belind Kolliçin dhe Flojda Kërpaçin. Prilli, muaj intensiv i takimeve për negociatat e integrimit. Mogherini në 17 prill në Tiranë, një javë më pas mbrin edhe Donald Tusk. Kryeministri Rama takon në datën 25 prill kancelaren Merkel në Berlin. Zona e Dukagjinit do të monitorohet me dron për sipërfaqet e mbjella me kanabis. Policia shton forcat e kontrollit nga tereni, verifikon pasuritë e të dyshuarve. Riemërimi i Ervin Çulit, drejtori i Teatrit Kombëtar, i kthen kritikat e artistëve. Qeveria tregoi se nuk të riqet nga shembja e godinës. Do të jemi pas pak në studio me Elsa Demon. Të dielën në Malin e Zi zhvillohen zgjedhjet presidenciale. Ilir Meta mbështet Milo Gjukanović, i cili renditet i pari në sondazhe. Mbrëma dhe mirë se erdhët, të nderuar zonjë e zotrinj, sot është e premte 13 prill dhe ky është edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Ora News. 2 javët e ardhshme do të jenë të ngjeshura me takime që lidhen me fatin e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Ta ndjekim edhe grafikën që kemi përgatitur për këtë rast. Por edhe me ecurinë e procesit të Berlinit në Ballkanin Perëndimor, si dhe me verifikimin e rezultateve të drejtanishme të reformës në drejtësi, madje edhe me fillimin e kulturës së ndëshkueshmërisë, siç e ka kërkuar kancelare gjermane Angela Merkel që në verën e 2015-ës. Përveç Mogherinit që do të vijë të martën, burime të sigurta për Ora News bëjnë me dije se në kryeqytetin shqiptar do të vizitojë në datën 23 prill edhe Donald Tusk, presidenti i Këshillit Evropian, por gjithashtu është mësuar se në momentin që do të ketë edhe formulimin e rekomandimit nga ana e Komisionit Evropian, kryeministri Edi Rama do të ketë një vizitë zyrtare në Berlin në datën 25 prill, ku do të takohet me kancelaren Angela Merkel. Përfaqësuesja e lartë e BE-s Federica Mogherini do të vizitojë Tiranën në datë 17 prill, në të njëjtën ditë kur do të bëhet edhe prezantimi i paketës së zgjerimit të Bashkimit Evropian. Lajmi është konfirmuar nga një deklaratë zyrtare e Brukselit, ku theksohet se kryediplomatja do të zhvillojë një tur ballkanik që fillon me Shqipërinë. Mogherini pritet që së bashku me komisionerin e zgjerimit Johannes Hahn të drejtojë një mbledhje të Këshillit të Marrëdhënieve me jashtë në BE. Takimi i cili do të zhvillohet me praninë e ministrave të jashtëm të vendeve anëtare në Luksemburg më datë 16 dhe ku pritet të adoptohet paketa e zgjerimit. Një ditë më pas, të dy zyrtarët e lartë të bllokut do të jenë në Parlamentin Evropian në Strasburg, ku do të njoftojnë eurodeputetët mbi vendimet e marra nga mbledhja një ditë më parë, edhe ku do të shihet nëse do të ketë ose jo një rekomandim pozitiv për hapjen e negociatave të Shqipërisë. Pas përfundimit të seancës plenare, Mogherini do të udhtojë drejt Tiranës, ku do të zhvillojë takime me zyrtarët më të lartë në vend. Kujtojmë që përfaqësuesit e qeverisë dhe raporteri për vendin tonë në PE, Knut Fleckenstein, kanë shprehur pritshmëri të larta mbi një vendim pozitiv, sa i përket nisjes së bisedimeve të ndërsimit. Ndërkaq përpara turit, Mogherini është shprehur se Ballkani Perëndimor është pjesë e Europës dhe pjesë së ardhmes së BE-s. Pas Shqipërisë, Mogherini do të vizitojë gjithashtu Maqedoninë, Malin e Zi dhe Serbinë si ndalesë të fundit. Ndërkaq është parashikuar gjithashtu që në ndalesën që do të zhvillohet më datë 18 prill në Shkup, të ketë një mbledhje informale të kryeministrave të rajonit. Në Tiranë do të ketë gjithashtu një vizitë të rëndësishme nga presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk në datë 23 prill, ndërsa më pas me interes të lartë do të pritet edhe samiti i BE-s dhe Ballkanit që zhvillohet në Sofje më datë 17 maj. Por edhe pse do të jenë në javë ku do të flitet shumë për Europën, për Bashkimin Evropian, për partnerët tanë, në Shqipëri duket se tensioni politik i prodhuar nga strukturat partijake mbetet i lartë. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka zhvilluar sot një takim në Kavaj, ku ka kundërshtuar skemën e re të TVSH-s, ndërsa të rinjtë e Partisë Demokratike dhe Televizja Socialiste për Integrim kanë vendosur një tran në Surel pranë banesës kryeministrit Rama në simbol të kundërshtimit të tyre ndaj vendosjes së tarifës në rrugën e Kombit. Pas bllokimit të 4 akseve rrugore, opozita ka nisur të shtrijë aksionin në rrethe. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka zhvilluar takime me tregtarët e Kavajës, ku është kundërshtuar përfshirja e subjekteve me xhiro mbi 2 milion lek në skemën e TVSH-s, ndërsa gjatë takimit me mbështetësit, ai theksoi se protesta do të vazhdojë. Filozofia e kësaj bande grabitqare është reduktuar në 2 fjali. Merri shumicës, jepi pakicës. Të ngrihet Kavaja, të ngrihet Shqipëria, mos ta lëm peng kësaj bande, nuk do ta lëm peng kësaj bande.
Ndërkohë në Tiranë, 10 të rinj të Forumit të Rinor të Partisë Demokratike dhe LSI kanë vendosur një tra në mënyrë simbolike në Surrel, pranë banesës së kryeministrit Edi Rama, duke kundërshtuar vendosjen e tarifës së rrugës së Kombit. Protesta zgjati disa minuta duke sjellë edhe bllokimin e rrugës në këtë segment rrugor. Në nënthirrje dhe prioritet poshtë Edi Rama, të rinjtë e dy partive opozitare protestuan duke kërkuar që Rama të heqë pagesën për të kaluar në rrugën e Kombit. Pas protestës, PD ka deklaruar se kreu i FRPD-s, Blerin Kolliçi dhe Florita Kërpaçi e LSI-s janë shoqëruar për disa momente prej policisë. Deklarat kjo që u mohua nga forcat e rendit. Nesër do të vazhdojë protesta, do ta bllokojmë dhe derën e kryeministit, dhe derën e shtëpisë. Protestat janë lajmëruar për të zhvilluar edhe nesër në Shkodër kur pritet të mbërrijë kryeministri Rama. Mësohet se kreu i qeverisë do të zhvillojë takime me përfaqësuesit e bizneseve për të diskutuar mbi skemën e re të TVSH-s. Kam në lidhje të drejt për drejt nga Partia Demokratike në këtë moment e kreun e Forumit Rinor Partisë Demokratike Belind Kolliçi. Me mbrëma, zoti Kolliçi, faleminderit që u bashkuat me edicionin qendror të lajmeve, por është në komunikim të drejt për drejt me ne edhe deputetja Florida Kërpaçi, një kryesisht drejtuese e të rinjve në Lëvizjen Socialiste për Integrim. Me mbrëma, Florida. Atëherë, pse e morët sot këtë iniciativë, këtë protest për të vajtur tek shtëpia e kryeministrit pa leje? Në fakt, sot ishte një ditë shumë e rëndësishme. Ne shkuam tek shtëpia e kryeministrit, duke vendosur në mënyrë simbolike një tra për t'i bërë të kuptuar kryeministrit të njëjtën ndjesi siç ai e bëri me qytetarët koksian dhe qytetarët shqiptar. Shqipëria i përkret të rinjve dhe unë besoj fort të vlerat e familjes, të vlerat e një Shqipërie më të mirë, por Edi Rama këtë gjë po e shkatron dita ditës dhe me taksën për rrugën e Kombit, me arrestimin në mënyrë të palishme të 11 koksianëve, ka treguar që Edi Rama është një kryeministër antikombëtar, anti-shqiptar që ka marrë masa të cilat dëmtojnë qytetarët shqiptar dhe rëndojnë akoma edhe më shumë përditshmërinë e tyre. Sot të bashkuar dhe të vendosur, shkuam për të vendosur në mënyrë simbolike atë kufi për t'i treguar kryeministrit se nëse nuk do të marrë masa, ky simbol do të kthehet në simbolin e revoltës së të rinjve, për të kërkuar të drejtat e tyre dhe për t'i treguar Edi Ramës që ai nuk mund t'i shpërfill. Pra flasim për të rinjtë e LSI-s në këtë qytetar shqiptar. Po, të flasim pak edhe të komunikojmë pak me zotin Kolliçi. Belind, pse morët këtë iniciativë? Cili është mesazhi që doni dërgoni? Nëse ka sot një tra që duhet vendoset në Shqipëri, ky tra duhet vendoset ke shtëpia e Edi Ramës. Ta provoj Edi Rama se si është që të paguaj për të lëvizur, kjo është simbolika, për të dalë nga shtëpia e tij, siç i ka detyruar ata koksian, nuk doja dalë deri në fund, por tentoi t'i detyronte të paguanin 10 euro për të dalë, për të palë familjarët e tyre, për të shkuar, për të vizituar, për të ardhur në Tiranë e tjerë. Dhe kjo ka qenë një protest për të ndërgjegjësuar gjithë rinj, gjithë qytetarët, se ka ardhur momenti që të mos presim më zgjidhjet që të vinë nga qielli, na vinë nga tjerët, por të marrim dorë fatet tona. Na takon ne, i takon të rinjve, si kundër e kanë bërë edhe kur kanë rrëzuar diktaturën, i takon të rinjve të qohen kundër një diktatori të ri, që në forma moderne po tenton të instalojë një diktaturë të re në Shqipëri. Nuk na takon ne të ikim të emigrojmë, nuk duhet të rinjtë të këtij vendi tikin dhe të gjejnë dhe të zhvillojnë jetën e tyre jashtë Shqipërisë. Kemi mbi 120.000 të rinj që e kanë lënë Shqipërinë këto 5 vite që Edi Rama ka qenë kryeministër, por kemi zgjidhje më optimale. Mjafton të largojmë një person, Edi Ramën, mjafton që kryeministrin e vendit tonë ta çojmë në azil politik dhe gjithë shqiptarët e gjithë rinia të rinë Shqipëri, për gjetur punë, për zhvilluar jetën e tyre këtu dhe Edi Rama të ikin në azil politik dhe mos ikim ne në azil politik. Belind, si ishte e vërteta në lidhje me ndalimin që bëri policia, shoqërimin komisariat nga Partia Demokratike, u njoftua që ju ndaluat, u shoqëruat, si është e vërteta? Patjetër, e vërteta është krejt e thjeshtë. Në momentin që ne mbaruam protestën tërësisht në mënyrë paqësore, sepse edhe simbolika ishte e tillë që as provokuam, as patëm asnjë problem, asnjë konfrontim me forcat e rendit, dhe dua ta theksoj me ata që ishin me uniforma policie dhe ata civil, që edhe intimidonin, edhe filmonin gjithë targat e makinave që ishin pjesëmarrës, edhe i bënin foto gjithë pjesëmarrësve. Në momentin që morën kartat e identitetit të anëtarëve të dy forumeve respektive, por jo vetëm, se kishim edhe të rinj nga zonat përreth dhe nga fshatrat përreth Surrelit, i takonte Floridës dhe mua,
që si organizator të përballnim ne me shefin e komisariatit numër 4, ai na kërkoi që të na shoqëronte në komisariat për të dhënë deklarimet tona, sepse sipas tij kishim organizuar një protestë, ishim ne rrezik shoqëror për Shqipërinë dhe mund t'ju them me bindjet plot dhe mund dëshmoj në çdo instancë të shtetit që deputetja Florida Kërpaçi është futur në makinën e policisë pas një urdhër, pas një urdhër as nga prokuroria, pas një dokument zyrtar as nga policia, për të shoqëruar në komisariat. Ndërkohë që mua më është kërkuar të shoqëroj makinën e policisë deri në komisariatin numër 4. Okej, Florida, ta sqaroj vetëm një sekond lutem, për shkak presionit mediave, për shkak se ky lajm u bë viral në harkun e pak minutave në mes të rrugës në Linz. Jemi zbritur, ka zbritur shefi komisariatit nga makina, ku ishte me deputeten Florida Kërpaçi, dhe na ka thënë që do t'ju marrim dhëna, do t'ju marrim numrat e telefonit, komunikonte me shefat e tij në telefon gjatë gjithë kohës që ishte me ne. Ta sqaroj Florida vetëm me qenë se i kemi drejt për drejt. Po, Florida. Në fakt situata është shumë e qartë, mbasi mbaruam protestën, forcat të shumta policore u drejtuan drejt të rinjve duke i marrë kartat e identitetit dhe duke i marrë çfarëdo lloj informacion tjetër, duke i friksuar dhe intimiduar të rinj. Në këtë situatë e jashtëzakonshëm, së bashku me Belindin komunikuam me drejtuesit e policisë që ndodheshin aty për të marrë çfarëdo lloj përgjegjësie mbi këtë protestë, sepse ne ishim organizatorë të kësaj proteste dhe kurse si nuk mund të intimidojmë të rinjt dhe të bëjmë presion atyre për të pasur dhe për të krijuar ndjenjën e frikës tek ata, vetëm sepse ata dolën për të protestuar dhe për të kërkuar të drejtat për qytetarët e qarkut të Kukësit dhe të gjithë shqiptarëve. Mbasi mbaruam këtë procedurë, asnjë nuk mund ta mohoj as nga format e policisë, që unë si deputete e Parlamentit të Shqipërisë u gjenta në makinën e policisë, madje edhe në vendin e parë të makinës së policisë, të shoqëruar për të shkuar në komisariatin numër 4 për të sqaruar të gjitha procedurat. A ju the që je deputete e Kuvendit të Shqipërisë? Ju e keni edhe të filmuar, që në momentin e parë që forcat policore na afrohen, unë i prezantohem duke i thënë që jam deputete e Parlamentit dhe një ndër përgjegjësit për organizimin e protestës, dhe ishin shumë të ndërgjegjshëm për këtë informacion. Megjithatë, ishim të gatshëm për shkuar dhe për të dhënë çfarëdo lloj informacioni pavarësisht lejohej apo jo. Pastaj ashtu siç u shpreh edhe Belindi, në mes të rrugës, mbasi në gjitha rrjetet sociale ishte bërë virale shoqërimi im në makinën e policisë, gjithashtu dhe Belindi që shoqëronte makinën e policisë për të shkuar së bashku drejt komisariatit numër 4. Na u tha që këtu do të zbrisnim për të rikomunikuar përsëri në një moment të dytë kur do të na merrni në telefon. Nesër, çfarë ndodh nesër? Do ta vazhdoni protestën tuaj përmes forumeve? Ne kemi një parim, por kemi edhe një kërkesë tonë shumë qartë për të cilën dolëm aty sot. E para njerë dolëm për gjithë qytetarët shqiptarë, për të kërkuar që në mënyrë të menjëhershme të lirohen 11 kuksianët të dënuar në mënyrë të palishme, të anullohet në mënyrë të menjëhershme taksa për rrugën e kombit dhe së bashku si të rinj, duke i bërë thirrje dhe të rinjve të tjerë, të bashkohen ëndrës për ta bërë Shqipërinë një vend më të mirë, pa Edi Ramën, pa politikën e tij. Do t'jeni në Shkodër, ka një organizim atje, sepse ka minutazhin të kronometruar për shkak të edicionit. Më fal edhe një herë. Nesër do të ketë një organizim nga ana juaj në Shkodër ku do të jetë dhe kryeministri? Ne do të gjendemi pranë çdo qytetari dhe pranë çdo proteste të organizuar për të mbështetur edhe për të vazhduar aksionin qytetar, për të mbështetur problemet dhe shqetësimet që kanë qytetarët. Ju do ta bëni publike? Nëse mund të shtoj diçka, jo vetëm nesër në Shkodër që do të jenë qytetarët në protestë, por qytetarët e thirrur nga ju, qytetarët e thirrur nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Qytetarët e thritur nga interesi publik, nga interesi i qytetarëve shqiptarë dhe jo interesi oligarkëve të Edi Ramës dhe qeverisë Edi Ramës. Ajo çka do të ndodhë është që jo vetëm kuksianët që protestuan për tarifën e rrugës të kombit, jo naftëtarët e Ballçit, jo ne të rinjt, po të gjithë qytetarët po ngrihen, gjithë grupet e interesit, ato 30.000 familje që janë hequr nga skema e ndihmës ekonomike, do të ngrihen për të protestuar dhe janë ngritur gjithë qytetarët në gjithë Shqipërinë dhe jam i bindur që kjo valë proteste do të vijojë në çdo cep, në çdo qytet të Shqipërisë, derisa Edi Rama të ulet me këmbë tokë, të
kuptoj që ka ardhur momenti të iki ai nga Shqipëria dhe të mos ikim ne nga Shqipëria. Faleminderit Belind, se më ka përfunduar minutari. Belind Kılliçi ishte nga Partia Demokratike. Flojda Kërpaçit, falenderoj shumë për këtë komunikim me edicionin qendror të lajmeve në Ora News. Ne do të vijojmë me të tjera informacione, sigurisht do ta ndjekim dhe dinamikën e zhvillimeve gjatë ditës së nesërme dhe protestat që vazhdojnë të thirrura nga opozita kundër tarifës rrugës së Kombit, por edhe jo vetëm, edhe lirimit të 11 kuksianëve të ndaluar. Ndërkaq, Besim Trezhnjeva, gjyqtari i gjykatës së apelit në Durrës, nuk e kaloi vettingun për shkak se sipas KPK-s nuk arriti të justifikojë pasurinë e tij. Komisioni i pavarur i kualifikimit vendosi që ta shkarkojë gjyqtarin pasi ka kryer deklarim të rrem për 20 milion lekë të pasurisë së tij. Avokati i gjyqtarit Braka tha se ky vendim do ta ankymohet pasi gjykimi nuk është kryer me objektivitet. Besim Trezhnjeva është gjyqtari i dytë që nuk e kalon vettingun pas antarë gjykatës kushtetuese Fatos Lulo. Ky i fundit mësohet se tashmë e ka apeluar vendimin e shkarkimit të tij. Gjithashtu mësohet se kolegji i posaçëm i apelimit ka bërë publik 500 e gjyqtarëve që do të shqyrtojë ankymimin e komisionerit publik për ndërprerjen e vettingut ndaj ish krye prokurorit Adriatik Llalla në trup gjykues. Ndoshta edhe për ironi të fatit do të jetë edhe ish krye prokurori Aina Rama, ndërkohë që kolegji do të drejtohet nga gjyqtari Sokol Çomo. Operacioni për ndalimin e kultivimit të kanabisit në zonën e Dukagjinit do të përfshi edhe monitorim nga ajri me dron. Drejtori për sigurinë dhe rendin në policinë e Shkodrës, Loka, konfirmoi këtë strategji të re të policisë në luftën kundër drogës në zonën malore. Efektiv të policisë së shtetit do të vendosen përkohësisht në Dukagjin kundër kultivimit të bimëve narkotike. Drejtori për rendin dhe sigurinë në policinë e shtetit, Giovanni Loka, konfirmoi këtë masë të re krahas monitorimit me dron dhe patrullime nga ajri të Guardia di Financës që ka nisur nga 6 prilli. Do të kemi një mundësi për akomodimin e disa punonjës të policisë, e kam biseduar dhe me drejtorin aktual, që të kemi një nuklë punonjësish policisë që dhe në zonën e largë Dukagjinit të çojmë mesazhin që ne jemi këtu prezent, ne kemi ardhur këtu, jemi bashkë me pushtetin vendor, jemi ne policia e shtetit dhe janë gjithë institucionet tjera ligjbatuese për t'i thënë jo këtij fenomeni. Në krah të kryebashkiakes Demokrate të Shkodrës, në një takim sensibilizues në Gurtëzi, drejtuesi i lartë i policisë së shtetit foli për tolerancë zero dhe goditje me forcën e ligjit pa dallime të ngjyrave politike që mund të tentohet i vishet. Detyrimi kryepllakut është që t'i dalë borë secilit nga ata që ka votuar që ky të jetë përfaqësuesi i tyre, i thotë zotëri nesër bashkon asgjë me këtë fenomen. Goditja e financuesve dhe organizatorëve të kultivimit të drogës do të jenë në qendër të punës së policisë së Shkodrës, angazhim për të cilin drejtori i policisë lokale tha se do të tentohet të mbyllet në çdo shteg paligjshmërie. Angazhimi jon si strukturë do të jetë i përqendruar kryesisht te ata që organizojnë dhe financojnë të fenomen. Fakti që ne të gjithë jemi këtu bashkë tregon vullnetin ton për ta trajtuar këtë çështje me seriozitet edhe me përgjegjësi ligjore. Pjesë e planit të masave në Dukagjin është edhe postobloku 24 orësh i ngritur në rrugën që të çon drejt zonës malore, që ndër vite ka qenë problematike për kultivimin e lëndës narkotike. Tonelata mbetjesh mes cilave edhe të rrezikshme spitalore, kryesisht të sjell nga lumenjt nga Kosova e Maqedonia, kanë mbuluar basenin ujmbjellës në Fierz. Situata për ekspertët e mjedisit është një alarm mjedisor që rrezikon florën dhe faunën e liçenit. Kjo është pamja e liçenit të Fierzës këto të premte 13 prill. Tonelata mbetjesh urbane kanë mbuluar basenin më të madh ujmbledhës në vend, që është në kuotën maksimale. Mbetjet spitalore, plastik, qelq dhe materiale të tjera pluskojnë në liçen ose kanë dalë në brigjet e tij. Situata është përsëritje e ndotjes që tashmë është kthyer në diçka të zakonshme, pas rreshjeve të shiut dhe shtimit të prurjeve në liçen nga lumen që derdhen nga Kosova e Maqedonia. Arrihet edhe një shtresë prej gjysmë metër dhe me distanca edhe kilometra bregore. Arben Palushi, ekspert i mjedisit, thotë se situata është alarmante dhe e krahason liçenin me një landfill. Pamja është kaq e papërshtatshme dhe e keqe sa megjithëse duket si një landfill edhe të lë një përshtypje shumë negative. Pas çdo situate të ngjashme ndërmerren aksione pastrimi në liçen, por eksperti i mjedisit thotë se zgjidhja më e mirë është ngritja e një grupi të posaçëm me detyrë mbajtjen pastër të liçenit. Përdoruesit e liçenit, siç është hidrocentrali Fierzës, se ai është mulliri, edhe jazi i mullirit është liçeni i Kuksit, duhet ato që ta pastrojnë liçenin. Ndotja sipas ekspertëve të mjedisit rrezikon seriozisht florën dhe faunën e liçenit, por edhe vetë banorët e zonës që i shfrytëzojnë këto ujëra për t'u freskuar gjatë muajve të nxehtë.
Kanë mbritur pikërisht ato ditë pranverore kur nëse keni probleme me alergjin jeni të rrezikuar prej saj, madje sipas mjekëve ka arritur në nivele epidemie. Mjekët alergologë raportojnë se 16% e popullatës është e prekur nga këto sëmundje, ndërsa është e periudha ku duhet tregohet kujdes të veçantë për shkak të poleneve të luleve dhe ndotjes së ambientit. Faktori gjenetik, ndotja e mjedisit dhe ndjeshmëria ndaj poleneve të luleve apo barrave të këqija janë arsyet kryesore të sëmundjeve alergjike që po shndrohen në epidemi. Graminacet ose graset ose barishet e këqija që janë përgjegjëse për sezonin e madh polenik prekin gati 16% të pacientëve me simptoma alergjike. Pra janë mjaft të parahapura. Jo vetëm Shqipëria, por komplet zona e Mesdheut është një zonë shumë e favorshme, qoftë nga lagështia, qoftë nga temperaturat e pranueshme, që numri i këtyre poleneve të jetë shumë i lartë. Mjeku alergolog në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, Mehmet Hoxha, tha se është sezoni që personat duhet të bëjnë kujdes të shtuar ndaj alergjive. Krisht jemi në kulmin e sezonit të madh polenik, i cili ka filluar tashmë prej 2-3 javësh, por sidomos javën e fundit me rritjen e temperaturave, koncentrimi i poleneve të barishteve të këqija është shumë i lartë në ajër, kështu që dhe simptomat e polinozës të alergjisë klinore tani janë më të shprehura se kur. Shenjat klinike janë disa. Nivelin e hundës të rrugëve të sipërme respiratore, me rruf, me të shtitura, me prurit, me të kruara hundësh, me blokim të hundëve, në nivelin e syve, me lotim të syve të kruara sysh dhe me vështirësi në frymarrje, kollë, fishkëllima në gjoks. Në çdo dekadë, të dhënat e pacientëve që vuajnë nga alergjit dyfishohen. Në rast se para 10 viteve 7% e popullsisë prekej nga alergjit, ky numër tashmë ka shkuar në 16%. Kujdes të veçantë duhet të bëjnë personat që konsumojnë duhan, pasi ndikon në përkeqësimin e sëmundjes. Nëse trajtimi nuk është i menjëhershëm tek mjeku specialist, gati 50% e pacientëve alergjik mund të shkojnë drejt astmës bronkiale. Është e premte dhe si gjithmonë Ora News i ka kushtuar një minutazh të dedikuar të veçantë të kulturës. Elsa Demo, kënaqësi që të kam në studio. Ka lajme të reja apo s'ka të reja nga kultura sot në këtë javë? E kam fjalën për riemërimin e Çulit. Po, domethënë një lajm i ri që mbetet i vjetër, edhe sipas opinionit të artistëve, ata e kishin pritur këtë gjë që është në momentin që Edi Rama, kreu i qeverisë, bëri të ditur projektin për teatrin e ri kombëtar dhe aty duke i bërë lavde dhe duke u shprehur për sukseset e teatrit kombëtar të gjithmonë me mend që autori i këtij suksesi, këtyre sukseseve është Ervin Çuli dhe automatikisht ai do të vazhdojë të mbetet drejtori i teatrit kombëtar. Kështu që nuk u surprizuan një pjesë e komunitetit të artistëve? Nuk u surprizuan. Domethënë e prisnin këtë gjë. Po pse kundërshtojnë? Çfarë rezervash kanë ndaj Çulit? Ne do ta ndjekim pak edhe nga kronika që kemi përgatitur me një, të themi, vox pop që ju kemi bërë artistëve, ata që janë aktorë të brendshëm të teatrit dhe ata që janë aktorë të jashtëm të teatrit. Pra janë dy këndvështrime nga brenda dhe nga jashtë të këtij institucioni dhe shqetësimi i tyre kryesor ka të bëjë me ato që Ervin Çuli i kishte shpallur prioritete në mandatin e tij të parë, që kanë të bëjë me mënyrën se si kontraktohen këta njerëz me teatrin kombëtar. Me ato si është mënyra? Mënyra është një kontratë shumë afatshkurtër, 1 vjeçare, e cila i mban artistët në tension, qoftë ata të rinj, kurse ata më të vjetrit e ndjejnë veten të cënuar në dinjitet. Tensioni nuk është domosdoshmërisht i keq gjithmonë. Nëse të mban tensionin, nëse të mban në kushtet që duhet të jesh gjithmonë në garë edhe me veten. Po jo për aktorët, sepse them që ata janë njerëz të cilët janë gjithmonë në tensionin e emocioneve dhe reagimeve të forta për shkak se u ado puna që të jenë të tillë. Dhe një diçka tjetër është që pretendimi, ata nuk janë dakord, nuk bien dakord me ta të quajtur një sukses për prurjen e publikut në sallë, që ishte një pretendim gjithashtu i platformës 4 vjeçare të zbatuar nga Ervin Çuli në mandatin e tij të parë, sepse thonë që të pretendoj teatri kombëtar këtë gjë, që të sjellësh publikun në sallë është shumë pak dhe është deri diku qesharake, sepse nuk është ky misioni i teatrit kombëtar. Misioni i teatrit kombëtar është që atë publik që e fton të di mirë se me çfarë publiku ka të bëjë. Është ky publiku permanent që ndjek teatrin kombëtar? Është ky publiku që pret dhe pretendon prej teatrit kombëtar më të mirën? Edhe kjo është janë japi sqarim Çulin në këtë mandat të dytë. Jo, ai ka pretenduar këtë gjë që në mandatin e parë një studim të audiencave. Një studim të audiencave. Një studim të audiencave. Po, por që nuk është përmbushur. Dhe tjetra gjë është krijimi i atmosferës.
artistët mendojnë që është prishur atmosfera në teatrin kombëtar. Nga kush? Janë krijuar klane. Kanë qenë gjithmonë. Tjetër, akuzat tjera, problemet tjera. Gjithmonë kanë qenë klane. Kudo ka klane. Nuk është argument shumë i fortë për dalë kundër drejtorit. Jo, natyrisht që është, sepse një drejtor i cili ka luftuar nepotizmin, domethënë nuk mundet që të vazhdojë të bëjë vetë nepotizëm, të vërë në skenë pjesë të vetat çdo vit dhe që e shoqja e tij të jetë pothuajse në çdo pjesë, në çdo produksion të teatrit kombëtar dhe produksione të trupave private. Këtë përzgjedhin regjisorët e shfaqjes. Natyrisht që regjisorët e bëjnë këtë gjë në bazë një kompromisi. Të thonë artistët. Jo, këtë e them. Apo është analiza e Elsës. Këtë e them unë. Dhe në Arkapia ke të njëjtin diskutim këtë javë? Po, në Arkapi kemi të njëjtin diskutim me Altin Bashën, Kasriot Çipin dhe një nga kandidatët që është Genci Fuga. Diskutohet gjithashtu edhe për një lajm i cili akoma nuk është bërë lajm sepse nuk vjen nga burimet zyrtare, që thotë se qeveria po shkon drejt formalizimit të marrëveshjes me privatin për ndërtimin e objektit për të ndërhyrë në hapësirën e teatrit kombëtar. Dhe natyrisht që ky është një lajm i keq për të gjithë ata, nuk e di kur mund të bëhet publike kjo gjë, bëhet fjalë për një ulje në tavolinë, domethënë, për një diskutim tashmë me Ministrinë e Financave për të finalizuar marrëveshjen me firmën që do të ndjekim me siguri në edicionet e ardhshme për të ndërhyjë, domethënë, atë territor. Faleminderit Elsa, le ndjekim materialin përgatitur. Pak ditë përpara se t'jepej vendimi që Ervin Çuli të merrte mandatin e dytë si drejtori i teatrit kombëtar, Ora News kishte realizuar një grup intervistash me aktorë të jashtëm e të brendshëm të teatrit, se çfarë presin ata të ndryshojë me drejtuesin e ardhshëm. Drejtori i teatrit duhet të jetë një personalitet i gjithanshëm, domethënë. Jo thjesht një aktor, themi apo një regjisor, por një personalitet në kompleksitetin e vet. Premtimi i parë ishte për reformë, gjë e cila nuk ndodhi. Premtimi i dytë ishte të kthente përsëri mbrapsh pagesat për figurat artistike, për njerëzit të cilët punonin në teatrin kombëtar, gjë të cilën nuk e bëri, dhe premtimi i tretë ishte për teatr repertori, gjë të cilën nuk e bëri. Shqetësimi i tyre në thelb ka të bëjë me politikat financiare dhe artistike, po aq edhe me pretendimet e drejtorisë për rikthimin e publikut në teatr, pretendime që lënë shumë vend për interpretim. Teatri kombëtar është një institucion i cili nuk mund të matet duke sjellë spektatorin, por duke edukuar. Sa spektator nxjerr teatri kombëtar duke u menduar për atë, sa jetë ndryshon ai. Brenda këtyre prurjeve që ka pas teatri, ka pas edhe gropa, domethënë shumë të mëdha, me të cilët kur duam merremi, kur duam nuk merremi. Në 4 vitet e tij të para, Ervin Çuli kishte premtuar hapjen me botën shqiptare jashtë kufive dhe më gjerë, me prezantimin e trupës në festivale europiane të kategorisë A, 2 pika që do tregonin nivelin e vërtet të teatrit kombëtar. E vendosin disa të tjerë, se sa cilësisht je ti, nëse unë të them pastaj ty, zoti regjisor apo zoti drejtor, të them unë ti ke spektator, atëherë merr man çik të shfaqje dhe ballafaqomu, jo në Europë, jo se sa rindot. Ballafaqomu çik këtu në Ballkan di mua. Aktorët mendojnë se atmosfera njerëzore që është premis për mbarvajtjen e punës në grup, siç është puna në teatr, është cënuar rënd. Tifozliku me kësh drejtori, me kësh regjisori. Jo, unë vë pjesë në teatr, marrun shok dhe shok të jemi. Pse? Teatri shokëve është ky? Teatri miqve? Nëse teatri, unë nuk e konceptoj teatrin, unë mund të kem shoqet edhe mik sa duash ty, po ti nëse s'ke vlera, unë s'mund të fus në teatrin kombëtar. Nëse unë të shikoj ty të bësh 5 gola me një teatr tjetër, si mund të fush në teatrin kombëtar? Duket sikur muret kanë vesh, duket sikur ti nuk duhet flasësh me kolegët e tu, sepse shkon fjala vesh më vesh. Kjo është e dhimbshme, kjo është e turpshme, kjo është tamam rilindje. Ne po rilindim duke bërë spionin e njëri tjetrit. Zgjedhja e Ervin Çulit edhe për 4 vjet është një shenjë për artistët se qeveria nuk ka hequr dorë nga qëllimi i saj për të rindërtuar një teatr të ri mbi atë të vjetrin, duke e cënuar dhe shëmtuar përgjithmonë atë pasuri publike.
Milo Gjukanovic është favoriti kryesor për të fituar zgjedhjet presidenciale të ditës së diel që do të mbahen në Malin e Zi. Lideri i Partisë Demokratike e Socialistëve mendohet se mund ta hipotekojë fitoren që në raundin e parë, ndërsa një sondazh i realizuar së fundmi tregon se 56 vjeçari do bëj për vete rreth 50.6% të qytetarëve. Rivali i tij më i afërt është Mladen Bojanic, i cili mendohet se do të fitojë besimin afro 35.5% të votuesve. Zgjedhjet presidenciale në Malin e Zi zhvillohen në 2 raunde, në rast se asnjë prej kandidatëve nuk arrin të marrë shumicën, ndërsa në fazën finale kalojnë 2 përfaqësuesit më të votuar. Milo Gjukanovic duket se gëzon edhe mbështetjen e presidentit të Shqipërisë Ilir Meta. Në një intervistë dhënë së fundmi në Albanian Daily News, kreu i shtetit shqiptar është shprehur se kandidati më i përshtatshëm për të forcuar edhe më tej frymën bashkëpunuese mes 2 vendeve tona është pikërisht Milo Gjukanovic.